Sonte në këtë stadium, në Dragao të Portës, do të vendoset gjithçka. Maqedonia apo Portugalia do të kualifikohet në kampionatin botëror Qatar 2022. Edhe në këtë stadium pritet të jetë një atmosferë zjarrt, pasi që ky stadium është me një kapacitet prej 50.000 ulësve, ndërsa janë shitur të gjitha biletat, por në këtë stadium nuk do mungojnë edhe tifozët nga Maqedonia. Futbolistët e Maqedonisë mbrëmë zbritën në fush për të ambientuar me stadiumin në të cilin do të përballen me Ronaldon dhe bashkëlojtarët e tij. Botrori nuk mundet të luhet pa Portugalin, tha Ronaldo në konferencë për media. Bate qualquer equipa do mundo, e de Macedónia é que nos toca amanhã. Temos que ganhar porque queremos muito estar no Mundial e é um jogo das nossas vidas também, não só para a Macedónia, para nós também é. E por isso apelo mais uma vez, é a terceira vez. Por treineri Blauja Milevski thotë se Portugalia nuk është vetëm Ronaldo, andaj do të koncentrohen te i gjithë ekipi kundërshtar. Sto se nesu do Cristiano, mislim dhe ka se raboti za može bi najdobriot igrač na svetot, drugi godini na nazad. I sega ako me prašuvate kako ke igrame protiv nego, mislim dhe ka Ronaldo ne igra sam, nego igrat i ostanati 10. Ќе повторам дека Португалија не е само Роналдо, него има изворени играчи во своите редови, така да ќе треба да се сконцентрираме на тимот, на Португалија како тим, не на поединци. Португалија është фрикшме на сулме Кристиано Роналдо, Бруно Фернандеш дhe Диего Джота, por te Маќонија, Александр Трајковскит, Денис Бардит, në këtë ndeshje ju bashkohet edhe Elif Elmas. Maqedonia asnjëherë nuk ka luajtur në një kampionat botëror, se a do të thyet ky akull, kjo do të kuptohet në ndeshjen e sotme, e cila starton në ora 20:45.